Përmbajtje në njërit nga dy provimet e afatit të prillit nuk po mund të merren vesh profesoresha Shqipe Bajçinca dhe studenti Shqipërim Ymeri. Në fakt, Bajçinca që njëherit është edhe prodekane në Fakultetin e Edukimit Fizik dhe Sportit, por refuzon që ta mbaj provimin e dytë të prillit, pasi si pas saj, ai është i jashtëligjshëm. Nuk e komajtë dhe nuk e mbaj. Më thonë, është afat i jashtëzakonshëm. Ne si profesor asë në kontrat nuk e kemi të shkrume që duhet timojmë dy provime në një afat. Por studenti po insiston që ajo ta bëj një gjë të tillë. Edhe pse u miratu për mohimet, kjo ka refuzuar. Ymeri, që është edhe kryetari i studentëve të kësaj njësie akademike, po thotë se përveç senatit të UP-s, edhe këshilli mësimor shkencor i fakultetit ka vendosur që dy provime të mundsohen studentëve këtu. Profesoresha këtë rast i mbon, domethënë këtë rast i mbon trilant. Ndërsa në trilant shtunën ve vetme është profesoresha Shqipe Bajçinca, që nuk e ka mbajtur atë. Në fakt, vendimi i Senatit për futjen e afatit të dytë është marrë tek më 19 prill, derisa ai është mbajtur me një muaj vonesë të shtunën e kaluar. Por edhe dekani i këtij fakulteti, Musa Selimi, thotë se Bajçinca duhet ta zbatojë këtë rregull, siç po ja kërkojnë tani studentët. Është miratuar në vendim në mbledhjen e këshillit dhe ato vendime duhet miratohen. Sekretari i përgjithshëm i Universitetit të Prishtinës, Esat Kelmendi, si autoritet që vendos në këtë rast, nëpërmjet telefonit i tha klanit se kur një vendim miratohet nga Senati dhe nga Këshilli i Njësisë Akademike, cila do qoftë ajo, duhet të zbatohet. E këtë duhet ta bëjë edhe profesoresha Bajçinca.